sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Administratës së Kuvendit, ka të kaluar çdo afat në përzgjedhjen paraprake të emrave e bërin të njohur për ta të datës së dëgjesës publike në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. I kërkoj sekretarit përgjithshëm të Kuvendit që të marrë përgjegjësi dhe të organizoj sa më parë seancën dëgjimore me të 15 kandidatët e paraqitur apo që kanë aplikuar pranë Kuvendit të Republikës së Shqipërisë dhe natyrisht i bëj thirrje deputetëve që të njihen në atë seancë me profilin e secilit prej kandidatëve. Dua të bëj thirrje të gjitha institucioneve përgjegjëse të ngarkuara nga ligji për Bankën e Shqipërisë që të zgjidhin në mënyrë imediate pa lishmërinë e thellë të dy antarëve të Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë në detyrë. Ka konsumuar dhe kanë thyer të gjitha nenet respektive të ligjit për Bankën e Shqipërisë, duke u marrë aktivisht, madje duke u zgjedhur dhe në forume drejtuese të Partisë Demokratike. Një shkelje flagrante e ligjit. Të gjitha institucionet përgjegjëse që ngarkonin ligjin me këtë çështje, të marrin vendimet përkatëse për t'i shkarkuar nga detyra të dy antarëve të Këshillit Mbikëqyrës respektive.